Sindikata e kontrollorëve të fluturimit akuzon drejtorët se dëshirojnë të prishin procedurat për shkollimin e 8 kontrollorëve në Danimark, për shkak se fëmijët e 2 drejtorëve nuk i kanë kaluar testet filtruese për të shkolluar si kontrollues në fluturime. Kryetari i sindikatës Aleksandër Tasevski thotë se drejtorët për një kohë të gjatë po e zvarisin në shkrimin e listës me 8 studentët më të mirë, të cilët kanë kaluar testet dhe filtrat në një shkollë daneze. Do të thotë nga 3 drejtorë, 2 janë që kanë fëmijët e tyre që kanë konkuruar në këtë konkurs dhe fëmijët nuk kanë arritur ta kalojnë këtë test. Kemi një uri se fëmijët e funksionarëve po ashtu kanë konkuruar dhe kanë qenë në listën e 140-ave, por edhe pse u dhënë mundësia nuk kanë arritur të kalojnë. Ka fëmijë edhe të fëmijëve tani si kontrollues që kanë konkuruar, por nuk kanë kaluar në atë procedurë të selektimit dhe tani nuk duhet të themi se ne nuk e pranojmë këtë selektim pa fëmijët tonë. Dhe të gjejmë arsye për ta prishur që të hyjë ndonjë fëmijë joni ose dikujt tjetër që nuk i plotëson kriteret. Ta Aleksandar Tasevski, Sindikate e Kontrollerve të Fluturimit 10.00. Tasevski thot se nëse deri më 29-or drejtorët nuk e bëjnë publike listën e 8 kandidatëve, e rezikojnë të gjithë procedurat për shkollimin e tyre. Pas akuzave të sindikatës me shkrim janë përgjigjur nga Këshilli Drejtues i Drejtorisë së Fluturimeve, ku thonë se pretendimet e sindikatës janë të pavërteta. Nuk janë gjithashtu të vërteta pretendimet se Këshilli Drejtues ka bërë një deklaratë duke kundërshtuar përzgjedhjen e 8 kandidatëve ose se kandidatët nuk janë zgjedhje e duhur. Përkundrazi, procesi nuk është i thjeshtë dhe kryhet sipas planit veprimit. Ju sigurojmë se procesi po ecën normalisht sipas planit veprimit dhe pritet të përfundojë së shpejti brenda fatit të përcaktuar sipas të gjitha standardeve kombëtare dhe ndërkombëtare në mënyrë që të fillojmë trajnimin e kandidatëve, deklaruan nga Drejtoria e Fluturimeve. Siç njoftojnë nga Sindikata e Kontrollerëve të Aviacionit në konkursin e fundit për kontrollor, janë paraqitur 270 kandidat, por 140 e kanë kaluar fazën fillestare. Më pas, të gjithë filtrat për të vazhduar shkollimin në Danimark e kanë kaluar vetëm 12 kandidat, prej të cilëve vetëm 8 duhet të përzgjidhen të vazhdojnë shkollimin.